sot. Mos më thoni mo shka puna, shka puna, se unë pun jam. Por, po flas për njerëzit që janë në Shqipëri, për shembull, janë që s'kan mundësit, jetojnë kasoll. Pse jeton kasoll? Shko gjeni punë, puno, burr, gru, çun i ri qa je, puno, edhe ndrejtoje jetën tate. Pun ka zemra, për një që do me punu ka. Kamerier, call center, pastruse, varë qa lloj shkolle ke, po je pa shkollë, pastruse, rroba qepse, kupton? Dalin këto, jam fukara, jam të vdek për bu, ka 10 kalamoj, ka shiropt, 7 kalamoj. Po, edhe kjo donte makinë. Thash, edhe unë jam për lek, të paktën unë luftoj me lojrat e mia, mundo me bë njerëzit për vete, me argetu, me që të më dojnë, që të më suportojnë. Kjo donte makinë, kjo nona, unë nuk kam gjë me ata, nuk kam absolutisht. Se edhe unë s'du me ndru makinën time, makina ime është e 2011, e patë sot. Nuk është e keqe, makinë femrash, po edhe ime për ndru është ka shumë vite, u bë goxha. Po, është shumë e majtur mirë, se se kam përdor shumë. Pse unë s'du me ndru makinë? Më fal. Dalin këtu si parasite, du me ndru makinë. Po edhe klevisi gjitha. Du makinë ke una. Du makinë ke una. Po ja bleu, ja bleu Sami. Kush e di kush e futi Sami, po haj se janë gjithë grup të. Po kam në i shok për bashkët, në i shoqe për bashkët, e na me si një moja, ma. Ta janë gjithë grup. Unë e shkreta jam jashtë nga grupi këtyrve, unë vetëm Klevion kam, vetëm Klevion. Klevio ka altë e veta, do merret me muaj. Ka projektet e veta, do merret me muaj. Do merret me mu, me i thonë unë thuj Samit më ndihmo, aman të lutëm. Po ja, me lalë kush do me nimu nimon, pse të lusëm njerëzve atit, do me thonë, pse t'i lutëm Samit. Do me më nimu nimoj, s'do me më nimu mos nimoj, s'ka gjë. Unë shpit atit isha. Kam qenë shpit atit, me Rasimin, ju e dini shumë mirë. To janë gjithë banda. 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 Anisa po ja katunare mi, katunare, fama saj do hiki, fama nuk të rri për gjithmonë o zemra. Faleminderit e glushe, fama nuk të rrin për gjithmonë zemra, edhe unë kam pas 70.000 veta duke bo pisliqe. Edhe unë mund t'i kem thash 2-3.000 veta këtu duke folur, duke shajt në një, në një tiktoker, në një famshëm, në një këngëtar. Fama të hikën, se s'do rri gjithë ditën të bëm muhabet gjithë ditën, gjithë natën, do vi dita që njerëzit do bëm bajat me ty do mërziten. Kam 5 vjet këtu i kena pa gjithë lart poshtë, lart poshtë, lart poshtë. Si puna ime, ka dita që kam giftera, bëj 200 kënd ditë, 100 kë dita, thank you. Bëj 100, 200, 300. Ka ditë që me zi bëjmë 15 kë. 10 kë, gjithë ditën, me zi bëjmë. Kështu që ajo do ju lej gjithë pa famë. Hyna pak një sekond shpar, ishe të uzomë atë Ina Gjokën në për komente i që Ina. E kjo thoshte, do ju lej gjithë pa famë. Unë kam 1300 veta pa famë. U tërbu kjo si katunare, shkreta, më dhim, s'ta nej qik se o rob mbas edhe pa djallëzi, qik si kështu si budallaqe, nuk e di kush e mëson. Ai Petrit Loku, ku di unë kush e mëson këta në privat. Se shoh që rrim po bashk. Se qa ndajnë tokat të bashka, ku di unë? E, nuk di gjë unë shkreta. Prej Petritit po e njohur nga Sami. Po Petriti, pse s'më fut dhe mu Petriti me më mu? Apo si le pije mun këtyrve. Mojsia më qa live-in për ditë për natë. Kemi që me ngju Mojsia jam unë të unë shal nga ropt, të u vra me ropt. A, delet, po sa çobana kanë në Shqipëri, vari kanë, atë punë kanë katunarët, me nejtë majtë malit, me delet e më dhit. Njerëz pa perspektiv jetë, njerëz koti, rrojnë kot. Nuk hapin i libër me mësu, me studiu. Presin t'i vi Samit e t'i japi i shpika të ndi. Po parasita ngelin tërë jetën, po hajt. Hec. Aman o zot. Aman o zot, aman o zot, aman, mo zot, nuk mundem unë, nuk mundem. Nuk mundëm. Unë nuk jam, se ça më tha di që loza me te, unë nuk jam, tha. Ça më tha dite, unë nuk jam. Nuk jam Tasha, unë, tha, nuk jam Tasha. Tasha, Tasha është budallaqe që men me smur me ndorë, po paktën një biznes e ka 70 vjeçe në pension është. Dy lek mirë nuk pret nga TikToku. Nuk po vdes për famë. Biznesin e ka ajo, nuk pret, ajo hy këtu për argetim. Ajo argetim e ka me shajt Tasha. Kështu që edhe me thoj unë nuk jam Tasha unë. Ti rruj bythën Tashës ajo, ti rruj bythën. Ishe martume, ishe martume, budallaçka. Si puna ime, fluturova me pras në byth, di me mole. I love you. Qu, qu, da më bacino, mole. Me telefon. Me të lënë karika. Të keqen. O, i këtë braqën, po. A? O, e këtë braqën. Të vësaj. O, këtë braqën. O, Spike, pse s'na flet o psaj? O, o psaj, o, Spike. A? Mbase ka akoma burrin ajo, mbase. Mbase ka akoma burrin, po ka sikur u nda me shtyr njerëzin gjynaf. Se këtu shumica e tiktokerëve në martum janë. Sa për informacion ta dini, ta keni prej meje këta. Po, po, kush futet në TikTok, sidomos familjarët, përfundojnë në ndarje. Na, nuk e di, përfundojnë në ndarje. Nuk mahet burri femrat sidomos, po edhe burrat. Burrat do gjejnë e kurvë. Burrat do gjejnë e kurvë. Kurse ne gratë do gjejmë një gifter në na prishet menja, shi si ma ky si princeshë, shife, shife, siç majti mu ai diaspora Fazliu. Shife si ma ky si princeshë, si, si, si më trajton ky mu si princeshë. Na, lek, me thas. Burri im mezi po mblen një bluzë, thu. Gënjesh. Gënjesh, po leku këtu është i farkohe leku. Gifterët hikin e vin. Hikin e vin. Kam buzëkuq për nëjës pe puth. Hikin e vin gifterët. Hiku diaspora, hiku. Hiku ai King USA, hiku ky tjetri, kja i tjetri. Burrin e humba, unë s'jam pishman, pishman. Mos ta kisha pas TikTok, mbase do isha ma mirë, ma e qetë. Vaj lesht. Po edhe tani jetën e kam të lumtur, unë të bukur, s'më mungon gjë për zotin. O të keqen, o të keqen, o të keqen. O të keqen, o zot, o të keqen. Oliveni. Olivene, o të keqen. O të keqen, o të keqen. Olivene. Vene sugli occhi, fai O të qua. keqen, o të keqen. Io qua. Fammi vedere se Olivene, o Olivene, Olivene, lei, Olivene, ka da marrë, thot. O të keqen. Mamma ce li ha negli occhi. O si, gli occhi. Vediamo se sul collo ce l'hai. O të keqen, o të keqen, o goca ime. O bebi ime, o bebi ime, Mua. o bebi ime. Io ce l'ho sul collo. Sì, c'hai un bel neo. Guarda la mia amica, saluta Egla, amore. Saluta. Che lei ti aiuta tantissimo, tutti i giorni. Tutti i giorni ti aiuta, poverina. Tutti i giorni. Facciamo il cuore, fai il cuore. Grazie. Se ka turp ajo, e di ti që ka turp. Mamma. Dimmi, Mm. ti piacciono? La prossima volta le fai anche tu, va bene? Bene, bene tata. Ti che c'è la gemma ime. Ah, Ah, mole della mamma. Mm, io sto attaccata a te. attaccata. Sì. TikToku të bën me lekë ti të animon, të hap syt. Mu më ka bërë independente, kam pa botën, blej qa du unë, a mole, blej qa du unë. C'è Steve. Nga kjo ana ekonomike jam e lumtur, edhe se si bellissimo, nga një anë edhe ke frikë se mund të ndaloj çdo gjë mrena ditës, mund të marroj kjo ëndër, si i themi. Kesh ekonominë tate është gjë shumë e bukur. Kupton. Është shumë e bukur, po nga ana tjetër. Nga ana tjetër ke edhe gjëra të këqija njerëz. Tata. Nga ana tjetër ke edhe gjëra të këqija. Ke për shembull çarjen e bythës. Shikoni sa numra më kanë marrë mu në telefon. Sa numra. Sa numra. Sa numra, vetëm numra, ja, vetëm numra. Po na dhe në gjë që ja robt. Vetëm numra telefoni që mi bin gjithë ditën e gjithë natën. Ky telefon thash nuk mund të rri me zile. Nuk mund të rri me zile. Çajnë bythën gjithë ditën. Suada je, suada je, suada je. Përpara hiqja foton time, po prap çanin bythën. Tani e lej aty pa zile. Kur isha përpara, për shembull me dashurin tim, me gjërat e mia, kupton? Hiqa foton time, mos më çanin trapin. Tani thash po e vejmë, plasi bytha. Nuk e ndroj dot numrin, se këtë numrin e kanë shumë zyra, gjëra. E gjejnë se shpërndajnë, ja lojtari, unë zihem me këta, për shembull kam shumë shoqe, ose ndonjë shoqe dhe një jetë reale. Zihesh me ty, ta publikon numrin, janë njerëz të ligë, e kanë gjithë. Sidomos lojtar, mu ma kanë publiku shumë veta, me vite, me vite, me vite, me vite. Ke ngelur pa familje, pa burrë. Familja, nona e baba, nesër do vdesi, pas nesër. Jetën unë s'e kam me ata, vllai, po martu vllai, nuk të njeh mo, nuk janë gjithë vllezër si duken TikTok. Vlla, vlla i miri, vlla, lumja motra që të kam. Unë vetëm TikTok i shoh këto gjëra, vallai. Vetëm TikTok, lum si ju që keni këta raport me vllezit e motrat e juaj. E ime thash ka 5 vjet pa m'pa. Se ça bëj unë jetën time s'ka që duhet atit, se me ke shkërdhe mu, me ke shkoj unë, që duhet atit, të marrë nderin e grus vet ai, mos shofi nderin tim ai, nderi im. Mos shofi fare nderin tim. Shofi ata që kanë shtrat. Hec. E, jepni jetën jo, papa. Mama, Jepni leshën jo. jemi names. Lum si ju që e keni, unë s'kam vlla. E, e keni pa martu, se sa të martohet s'ju njeh mo emrin. Pavarësisht se imi budalla ka qenë gjithmonë xheloz tërë jetën për pasurinë e nonës, ai të vret. Merre pasurinë, merre mos e hëngsh. Po le që se lej unë pasurinë, plasikare, unë pasurinë time kam për ta marrë. Do ta marr, edhe sikur të jem milionere do ja marr. S'kam për t'ja lënë kurrë. Kurrë s'kam për t'ja lënë. Kurrë. Shtirë si ndershëm ai. Thot kjo, më ka nejtë vllai, më ka nejtë afër në Smollik. I ka ardhi herë nga Gjermania. Ka bo biletën 500 euro, 500 euro, mo vetëm shpinë 2 ditë që qovë në vilë, tani. E një drek na shkon të 300 euro, 4 veta. Ka marrë avionin, ka vite në Gjermani se ka mori herë të budallaçkën. I thash unë tani do të bëj biletën të ikësh me, të takosh mbesën, ma, mbesën ma shumë se ata, kujt i plasi bytha për atë. Jo, po kam vizita, po kam gjëra, thot kjo, kam shumë. Ta bëj unë biletën, se merri herë, më ka thonë, më ka thonë, hajde, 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 kur dush, hajde. E thonë me me të bome janë dy gjëra tjera, dhe unë mund të them shumë gjëra. Bëj biletën nënës, merë, pse se merë? Pse se merë? 3 ditë, premte shtunë diel, me që keni bezdi. Thot ai, hajde, hajde, kur dush, kur dush. Ikra, se i kena ngju këto pralla me mret na yhy. Qa flasim, po i ka man. Flasim i thonëshin. Nuk janë gjithë si ti, e, di, e, di. Nuk e kanë gjithë zemrën time për fat keq. Malaj, nona ime, baba im po dun me hik për shembull nesër ka ai, bo bileta 1000 euro ja bëj për zotin. E, thot mama ime, ti merr vilën kështu, po vllai jot punon gjithë muajin për 1500 euro, 2000 euro. 2000 euro. Pse mu s'më dhihet rraca këtu gjithë ditën, a? S'më dhihet rraca mua? S'po haj unë degjenerime gjithë ditën këtu, kam hëngër dajak mes rrugës, mu ka qenë nona, tha se po vdisja. Hm. Me të keqen. Kujtoj se më vinë lekët falas mu. Më vinë lekët falas. Unë fal, qa fal me me lal, qa fal me. Qa t'i fal unë atit? Me gjithë smundje që kam unë s'më ka thonë njëherë si e, o Marti, po ku jemi Marti na ka rrufare. Gjithë smundje s'më kanë pyet njëherë si e, as ai as kunata. Kujto se do ja fal unë atyrve. Ato kanë për të falë mu, unë kam për të falë atyrve, unë. Unë, s'më bë me, me njofti mbesën, një fëmi që ka mbesën time vetme. Njerëz të lig, njerëz të këqij, njerëz të këqij janë. Janë njerëz të këqij. Unë s'du me fol fare për ata, por ata janë njerëz të lig. Nuk meritojnë. Mbesa. Edhe unë kam dy kalamaj pastaj, mbesa, mbesa. Mbesa të ketë jetë, ketë nonë e babë tamon. Por, kam dhe unë dy fëmijë. E mori goca im telefon, javën e kalume, i thash unë merre. Ju përgjigj ai. Përgjigj mirë se tash i kalamo. Nuk e merr një herë në telefon. O Marti, grazie, zemër shumë faleminderit, nuk e merr një herë në telefon kalamajt. Nuk e merr. Detyrohet goca ime me marrë dajën e vet 8 vjeçe në telefon. I thash unë merre, pyti herë si je, goca ça bon. E mori kjo shkreta kishe turp. Kishe turp me marrë dajën e vet në telefon, mama, mama, kam turp mi vergogno. Merre, merre, i thash unë, merre, pyte ça bon, si je, kështu. Edhe mori kjo, edhe e tha për Matia, si je, Matia tha ka thy krahun, isha akoma me allçi çuni, para dy javë. A nuk dinte as që çuni im kishe thy krahun, kena kalu smulliqe, kena kalu shumë gjëra. Shumë gjëra, vllai im s'ka pyet i herë, gjithë to vite, gjithë to vite. E që s'më ka pyet mu i herë je gjallë dhe je vdek, a ke shpi, ke bukë me hongër. Ka pa, i ka pa që jam mes Dubajt, jam mes mirë, i ka hyp ajo xhelozia. Se xhelozia është rivaliteti. Kjo pa punë, shi qa jetë e bon. Mu që po më qet nona gjithë ditën punë, qa bëj i mut. E vetmuar si jam i kam fëmijët e mi që vdesin mas meje. Plasi bytha mu për tjerët, o sa më plasi bytha. Fëmijët e mi vdesin për mu, vdesin, vdesin. Vdesin, sidomos djali, po dhe goca. Vdesin për mu. Edhe thash, nuk dinte as se çuni im kishte thy krahun, nipi vet. Nuk di me thoni fjalë të mirë.